Duke shikuar hapa, në qovë se rekomandimi do të ndodhë në 3 mujorshin e parë, që për mendimin tem pashmangshëm do të ndodhë, atëherë i bie, në qovë se do të ketë, nuk do të ketë pastaj vonesa në, nga vendimi i këshillit të bashkimit Europian dhe nga marja pëlqimit në parlamentin e bashkimit Europian, i bie që zbatimi dhe hyrja në fuqi e këtyre e ndryshimit rregullorës të ndodhë gjatë verës. Nuk mund të specifikoj mujë, mirë po gjatë verës, për para shtatorit. Në qovë se do të ketë ndo një vanesë eventuale, atë shtatori do të jetë muj si tush i fundit, ku do të filloj zbatimi. Si pas parashikimit, prognozës time, sepse vendimet të tash i marin. Po, zoti Zhbogar i jep mendimet konservative të bashkimit Europian,